Është zbardhur identiteti i tre shtetasve shqiptar të kapur në portin e Livornos në Itali, në tentativë për të nxjerrë 148 kg kokainë nga një kontejner me banane, i mbritur nga porti i Guayaquilit në Ekuador, siç zbulojnë mediat italiane. Shqiptarët e arrestuar janë vëllezërit Ylber dhe Napoleon Arshi, 37 dhe 35 vjeç, dhe Goliano Zhupa, 30 vjeç. Tre shqiptarë ishin nisur nga Shqipëria drejt Livornos për të pritur një sasi kokaine, prej afro 150 kg për llogaritë të krimit organizuar. Ata duhet i dorëzonin dikujt. Në dëshminë e tyre nuk e specifikuan se kush ishte personi që do të merrte sasinë e drogës, kokainën me vlerë 10 miliona euro, e cila ishte ndarë në 139 pako, me peshë afërsisht 1.1 kg secila. Emri i Napoleon Arshit nuk është i panjohur për policinë shqiptare. Në vitin 2016, 37 vjeçari nga Lepenica e Vlorës u shpall në kërkim nga policia e qytetit bregdetar, pasi kishte qelluar me armë në ajër duke kanosur një person. Kush janë të arrestuarit? Asnjë prej tyre nuk është rezident në Itali dhe nuk kishte dokumente identiteti. Për këtë arsye, hetuesit nuk e kishin të lehtë identifikonin. Kokaina ndodhi në një kontejner me banane që vinte nga Ekuadori dhe kishte destinacion një kompani me bazë në Zvicër. Tre të arrestuarit kanë zgjedhur të heshtin para hetuesve dhe nuk kanë dhënë asnjë informacion në lidhje me përfshirjen e tyre në këtë afer. Ata ndodhen në Paraburgim, në burgun e Sugere. Udhëtimi. Ngarkesa e drogës e zbuluar nga policia ishte nisur nga porti ekuadoriani i Guayaquil. Më pas ania, CMA CGM Exemplarity kaloi kanalin e Panamas dhe u drejtua drejt Evropës, kur mbërriti në Livorno. Hetuesit po e mbanin në vëzhgim. Brenda pak orësh, tre korrierët shqiptar shkuan për të marrë sasinë e drogës, por përfunduan në pranga para se të kryenin detyrën.